Se puna është me bë dhe muhabete të përgjithshme, se me të vanë veç në siklet, me fol po të njëjtën temë për shembull, as atë s'e du. Qysh? Unë, mua më pëlqen të bëj dhe muhabete të përgjithshme, jo me të vanë siklet me të njëjtën temë. Edhe kur bëjmë debat bashkë, prap, kur bëjmë bisedime tjera, prap. Unë e kam shumë bezdi me vënë tjetrin siklet, sidomos ty. Mu nuk, ta kam thënë, mu Po mirë, nuk kështu e më mendoj bën unë. në siklet. Unë thjesht i kam vendos pikat mbi i, të kam thënë, mor djalë, Po s'po flas me për pëlqim, po flas për muhabet. Okej, në Po flas për rregull, muhabet. po në momentin që unë them se s'kam pëlqim edhe nuk. Ore, po flas për muhabet, ore. Po tash unë po du me fol për çfarë duan, jo për çfarë don ti. Prap ke pëlqimin dhe e ke, Unë po muhabetin. them, në momentin që unë them nuk kam pëlqim, edhe në momentin që unë i kam dyshimet e mia që mbajnë me unë step, unë sillem në këtë mënyrë. Kaq. Në qoftë se dyshimet e mia ikin, do sillem në mënyrë normale me ty. Por në momentin që unë kam dyshime, unë rri jam një hap, shumë hapa për mas dhe jam e stepur, kaq. Nëse këtu jemi.